custódio. Me këtë jeti fosti? Jo, piktore. Piktore e diu në mora vesh pra njësë dojë bëjnët, po me këtë jeti fosti? Me... Me Messi. Me Barcelona. Me Barcelona. Me Messi. Me Messi. Me Messi. Me Messi. Me Messi. Ka qërë piktore? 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 Më thënë e mos e ndaj piktore. Do bëjt bëja qi si puna ime. E kej zanat në gjep. Si dojt një puna, gjithmon ka nevoj për bëja qi. Se gjithmon duhet bëja qi. Kure? Bëj një vjetë. E djetër me timon, pa timon shoferi jo është kampion? Leo Messi. Edhe Motaro. Sigurisht. Jo. Kam një majë gjithë do shpiq do bën, bëj xhi 2 muaj. Ka nevojë për bëj xhi. Në pas.